Për herë të parë, kandidati Shqiptar të shkojnë në raundin e dy të zgjedeve presidenciale dhe të hapet debati i mathërëth vendit të presidentit në sistemin ton politik. Këto janë dy synimet e kandidatit presidencial të opozitës Shqiptare, Arben Taravari. Si pas Taravarit, platforma e ti presidenciale do të ndortohet pikërisht forcimit të demokracisë konsensuale, si që thot në linjën e mendimit të Arben Gjaferit dhe synimi do tjetë që hapja e arshme e kushtetutës të përfshi tre elemente. Një futjen e pakicës bugare dhe pakicëve tjera në kushtetut, dy, hetjen e njizet përkinqit që definon gjohën Shqipe, dhe tre, zgjedjen e prezidentit ta bëj kuvendi e jo përmes mes Taravari Karavari ka bërftes publike se qëta për Shqiptarët dhe bëdejnë që të mbështes vizionin dhe kandidaturën e ti. Tash e kemi mundësin që së bashku të forcojmë demokracinë konsenzuale në mënyrë kushtetuese. Tash mund të sigurojmë njërin nga tre postet kryesore shtetrore me automatizëm të takoj shqiptarve si komp i dytë shumic në Macedoni. Taravari thotë se në këtë mënyrë në të ardhme në forcat politike që përfajsojnë dy komësit më të mëdha, do të vendosim bashkë në kuvent për shpërndarjen e tre posteve më të larta shtetrore.